Si zona tjetër, edhe në një natë të ftohtë janari, policia rajonale e Ferizajt së bashku minjësitë në reagimit të shpejt u bën gati për realizimin e një plani në rrugët e qytetit. Të gjitha ekipet u nisën të ndarë në përpikat kyçe të qytetit ku qëllimi ishte të evidentohen kryesit e kundërvajtjeve në trafik. Përveç kësaj, vozitësit u kontrolluan detajisht edhe nga policët e reagimit të shpejt. Në këtë aksion, policia bëri kontroll edhe për përdorues të alkoolit. Madje nuk munguan as gjobat. Nëse bën pagesën brenda 15 ditë 24. Zëdhënësi policisë Kanun Veseli ka treguar se në javët e para të këtij viti janë shkaktuar 87 aksidente, ndërsa janë shqiptuar mbi 3000 gjoba. Policia rajonale Ferizajt në kuadër të një urdhri operativ shtimi i masave të sigurisë në komunikacion, sonte ka nisur një aksion me disa njësi, njësinë e komunikacionit rrugor, njësinë e reagimit shpejt. Edhe polis nga stacioni policor i Ferizajt, policia po i kontrollon automjetet dhe personat me qëllim për ndalimin e aksidenteve në komunikacion, nikosisht edhe për drejtuesit cilët ata dyshohet që kanë konsumuar alkool. Gjendja sigurisë në komunikacionin rrugur në rajonin e Ferizajt paraqitet te jetë qenë, ka pas disa aksidente, dy javët e para këtij viti kanë qenë dikun 87 aksidente, prej tyre kanë qenë dikun mbi 30 aksidente me lëndime, ndërsa kemi pasur edhe aktivitete të shtuara të policisë. Policia ka shqiptuar mbi 3000 gjoba kundërvojse, prej tyre ka tërhequr edhe 30 patent shofer për drejtuesit që kanë shkaktuar kundërvojtje në komunikacion. Kemi pasur edhe raste kur drejtuesit kanë drejtuar automjetet e tyre në ndikimin e alkoolit. Prej një janarit, deri me tani i kemi dikun të shqiptuara 11 gjoba për drejtuesit që kanë drejtuar automjetet në ndikimin e alkoolit.